Pašik Dom, të dalë në krah. E kanë haruar këtë si Qinari në krah, tjetër për të shtopi, Qinari! Po, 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 Qinari! Po, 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 Qinari! Po, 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 në rjetë e ka quar! Për sëri, festa e Kuqesh! Për sëri, derbi Kuqesh! Ishte një moment ku Xhallari kishte përbënë presion lart jashtë pozicionit të tij dhe trashi del me topin në këmbë ku të gjithë po prisin pasim për Qinarin ku trashi fare mirë e pa e shërbeu mjaft mirë por dhe Greca ishte i vonuar në dublim por dhe dalë portieri Tabibi në mbydhje bëri që Qinari me djathën të arritin të shënonte. Çfarë feste e të kuqve. Sokol Gjari më të tregoj. Për pak kemi pasur një vrapim ala Mourinho, Skënder Gekës i ka bërë me shenjë Qinarit, afrohet sigurisht i papërmbajtshëm, por jo vetëm ai, i gjithë stafi, i gjithë pjesa tjetër e stolit në ekstaz pikërisht pas këtij goli. Dy me një, përsëri në fest. Janë të kuqë, qeni dhe njerë. Popit të këzona.